studio profesorit, ka një kontrat pune me një universitet apo ku me një institucion të caktuar. Nuk e ka bërë që shiko, nëse ka i student, po edhe ka i studenti da kesh kaq, po edhe ka i student, po të ulën do da kesh kaq. Jo, ajo është kontrat pune dhe ajo gjithet kontrata punës, ku palët nuk bjen dakord, gjithet në gjukat. Dhe shteti shqiptar, nëse do të ulën të pakën atyre, duhet të shkonte në gjukat, se të është gjukata ajo që vendos për gjithet e kontratës punës. Dhe nuk është arroganca. Pra ndaj se që në kapitalizm, gjëra zgjidhen në rrugë ligjore, jo në rrugën e arrogancës. Dhe rrugë e arrogancës së qonë në për këto situata për të cilën kaloi edhe Shqipria dhe opinioni dhe gjithë që ata që do ustonin me rruga erore. Dhe na qonë në këtë kolaps. Pra ndaj se që nëse kontrata e punës e ka të përçaktuar, shiko, ku lidhet një kontratë pune me një institucion, një individ, për llogaritë e ti, mund të ketë marrë kredi në bankë, mund të ketë marrë llogaritur që do shkolloj fëmin, mund të ketë llogaritur do blej një shtëpi për një gjithë caktuar. Kështu që bë llogaritë e veta çdo punëmarrës, ku lidh një kontratë pune. Edhe këta zotrit ka lidhur një kontratë pune dhe kontrata e punës duhet zbatuar. Nuk thuhet në kontratën e punës që kur po kaluan 100 avion, ti da kesh pagën 2.000 euro dhe po kaluan 50 do da kesh 1.000 euro. Absolutisht jo. Pra ndaj them që pjesa tjetër përveç kontratës punës është populizëm. Populizëm, thash pak më parë, për qokat të qeverisë dhe ministrëve. Tani, të ndale pak të ministra Balluku. Ministra Balluku do shta e ka edhe nga geni i saj, sepse gjenar miqku do, sepse edhe ba gjysh i saj kushkatuar për shkak të grupit armiqësor dhe ndoshta ka pas ka problem familjar, grupin armiqësor. Problemi është ky, që ministrja Balluku ka lidhur me ata, ka firmosur një kontratë dhe duhet të zbatoj kontratën. Nuk ka asnjë justifikim tjetër përveç zbatimit të kontratës punës. Pastaj, se do t'i vëmë ne punojësit për balë pjesës 2 milion apo 3 milion shqiptarve për t'i anatemuar si ato gjyqet që beshin në një kone komunizmit, që këta janë armiqt, hajde të flasim gjithë ditën, po kjo nuk na bën mirë ne, nuk i bën mirë as shoqërisë, nuk i bën mirë as gjithjes së problemit. Në fundi fundit, ata janë një aset kombëtar që kemi investuar ne të gjithë që ata janë shkolluar. Dhe kjo nuk është një çështje që mund të zbulosh ata me dikë tjetër. Pse nuk i zbulson ata me dikë tjetër? Sepse ata janë të pazbulueshëm. Po të ishte një punë e tyre, aq e thjeshtë, nuk do vinin kontrollor nga Turqia. Pra, kjo tregon që ajo është një punë shumë e vështirë dhe jo të gjithë mund ta bëjnë atë punë. Dhe kështu që kontrata e këtyre punës nuk zgjidhet as me anatemuar për shtetin, as me anatemuar se ka bën grevë. Jo, ata kanë të drejtë e tyre të zbatojnë kontrata e punës, nëse ti do ta zgjidhësh mund të drejtohesh gjykatës. Është gjykata ajo që vendos të zgjidhjen ose jo të kontratës punës. Dhe të gjitha avokat, nëse atyre u shkelën të drejtat, është e drejt absolute e tyre që të bëjë një luftë sindikale. Por, që të bëjë një blokim total të aeroportit të vetëm ndërkombëtar në Shqipëri. Kjo, a është logjike? Dgjoj, ne jemi të informuar thjesht nga qeveria. Për çfarë ata kanë nuk kemi informacion tjetër. Ne nuk kemi informacion, ne kemi informacionin të censuruar. Dhe të gjithë informacionin ne kemi marrë vetëm në përmjet ministrisë. Tani të besojmë unë informacionin e Belinda Ballukut, që Belinda ka pasur rogën 6.000 euro dy fishin atyre, kush është Belinda Balluku që duhet këtë rogën 6.000 euro ku ka qenë drejtoresh e këti institucionit? Qfar shkollimi, qfar ka merituar ajo që të mete rogën 6.000 euro? Ose luksi që është përdorur ati në atë institucion, ato parate luksit ishin hequr në janë, ishin parashikuar për një ditë të vështirë si që ishte pandemia, apo që mund të ishte një patkejsi tjetër natyrore. Pra, institucioni duhet të parashikoj edhe kur rastet e patkejsis të cilat mund të ndodhin, sepse kjo është jemi në një jetojmë dhe varet çdo gjë, varet nga natyra. Dhe natyrisht, ai institucion ka qenë i keq përdorur. Fakti që në atë institucion punon djali Gramozruçit, punon djali Bashkëthinos, Ramen Diespas, atje punon djali X-it e Y-it, fëmijët e të gjithë atyre që sot janë në pushtet, mua më lindë dhe opinionit publik, i lindë e gjithë e drejta e lishme, që a institucion është institucion i korruptuar. Dhe të jemi të bindur të gjithë ta personaje që unë uzura emri, që fëmijët e tyre punojnë atje, i kanë fëmijë të gjithë
të paft dhe të pashkolluar dhe i ka fëmijë që nuk din të përdorin as kompjuterin. Dhe ata marrin rroga na 2000 euro. Dhe kjo është ajo që duhet të dalin që opinioni publik duhet ta di. Opinioni publik duhet të thënë e vërteta. Që atje në asin institucion e ka zaptuar njerëzit e pushtetit. Dhe ata kontrolor atje që kanë ja shkolluar ja shtetit për të për atë institucion, ata po anatemojnë sot. Dhe nuk ato mediat nuk anatemojnë emrat, e nuk nxjerrin emrat e institucioneve. Emrat atyre kanë nxjerr vetëm Sali Berisha. Asnjë media nuk ka guxuar të nxjerrë emrat atyre që punojnë atje. Pse ndodh kjo? Se fajnë e kanë gazetarët. Gazetarët e kanë fajnë. Pse nuk i nxjerrin publike emrat? E shkollajt të neta anatemojnë ata punojnë si pa, atje që ka familje, janë në stres, etjera, etjera. Pra, do t'jemi korrekt me publikun kur e informojmë dhe kur flasim. Sepse ne jemi ata persona publik, që publiku na dëgjon edhe informohet nga ne. Unë për veten time kam zgjedhur që ta informoj publikun ashtu siç është. Dhe po ja them që ai institucion po vjedh këto 7 vite apo 8 vite. Atëherë, avokat Sakani, nga sa ju kam dëgjuar me vëmendje dhe me shumë respekt në çdo fjalë që keni thënë deri tani, u diskutua që emrat e atyre kontrollorëve aty në listën, pra atyre janë nga pushteti, janë nga njerëz të pushtetshëm, emra të ministrave të domosdoshmërisht janë kontrollorë. Tu bie ajo alibia që ata kanë presion nga qeveria, duket pak paradoksale kjo. Jo, do të sqaroj. Nuk janë kontrollorët fëmijët e këtyre që përmenda unë. Janë administratë. Janë administratë atje. Nëse do të ul pagat ministria, të ul pagat që nga vetë saj, t'ul pagat që nga kryeministri, t'ul pagat që nga deputetët, t'ul pagat që nga kryetarët e bashkive, që vetëm vjedhin pa fund, t'ul pagat drejtorët e drejtorive, t'ul pagat e të gjithë këtyre institucioneve dhe atyre nuk duhet asinoj pagat. Sepse të kata varet fati i njerëzve, fati hynë që ustojmë me avion, dhe fati mira njerëzve në vizë që ustojmë. Nëse nuk është justifikim kjo, që të uni ula pagën për shkak sepse ishte pandemia. Pse nuk i uli kjo ministri, a dhe kjo kryeministri pagat e deputetve, 120 deputetve? Pse se uli? Nuk kam dëgjuar unë ta uli. Ose të uli pagat e shumë zyrtarve tjerë, akademisë shkencave, që vetëm shkencë nuk bëjnë. Që marrin a 1500 euro rovë në muaj. Pse nuk uli pagat e këtyre pensioneve në 7-8000 lekë, që gjëja veteran, apo tjerë, e gjithë drejtorëve kryesorë, Tal Petrolit, apo gjithë këtyre institucioneve që vetë vjedhin. Pra, nuk vetë pagë atyre duhet të ulesh, pra, kjo bie ndesh me parimet. Pra, na e them që kemi korrekt dhe duhet të vlerësojmë gjendjen ashtu siç është, jo për populizëm dhe për fushat elektorale.